Përshëndetje, më në fund do kemi part 3 kur do hapim patatina Nikos së bashku dhe shpresoj që të kemi dhe part 4. Ju thash në komente që nuk po gjeja patatina, po më në fund ja po keni heroinën tuaj. Kjo i gjeti patatina Nikos që t'japim sot këtu bashk. Edhe po më propozoj të fillojmë shpejt e shpejt, sepse kemi vetëm 1 minutë kohë për të hapur të katër patatinë. Vazhdojmë. Një patatin bosh, nuk ka asnjë gjë. Po ka një patatin. Wow, kemi bateri. Ok, do të përdorim për funksion televizorit. Shërbi. Gjeno. Wow, një vërë të helë këtash. Por, provë shumë ka para, që ka pak e pëtishur, nuk e ka për. Këto ishte dhe gjërat që në randë të herë. Shpresoj të shihemi shumë shpejt në një part 4, se jo. Bye!